që prendeshjes së ditës së hënë kur vllaznia luajti në transfert me Bylisin ku fitoria 2-1 i kualifikoi Kuqeblut në Kupat e Europës, skuadra shkodrane është lënë pushim. Por ndërkohë, drejtuesit po punojnë për ndërtimin e vllaznisë së re, sa i përket sezonit që u mbyll dhe pritshmëritë e atij të arshëm, është Ersin Hakaj, titullari më në formë tek vllaznia, i cili në një intervistë ekskluzive për RTS Shkodra komenton ecurinë e skuadrës. Mund të them i kënaqur, jo shumë, sepse lojtarët që kishim ishin çuditët mos shkosim në këtë pikë. Ne ishim fundit që më rreziku dhe për me arritë objektivin minimal që ishte Europa, por që në fund ishte diçka që u arriti objektivin minimal dhe diçka e mirë për klubin. Normalisht tash edhe lojtarët që kena pas, grupi ishte i mirë, po mësis nuk është nuk kena pas dhe fat, se kena pas shumë lojt mirë dhe noshta nuk i kena fitu, kena pas shumë sanse për neshe dhe prapë kena humë, por që në besoj se nga ka mungu shumë fati dhe ajo është që nga ka penalizu më shumë. Në vijim, Hakaj flet edhe për vete duke që një kënaqur me atë çfarë i ka dhënë vllaznisë në fushën e lojës. Ishte një dëmtim që mora me Kuksin Shkodër, ajo më penalizoi kam ne domethënë 3-4 javë dhe avash-avash fillova të u kthy. U më jam mënu me lënë gjithmonë më të mirë, normalisht jam në qytetin tënd ku jam rritë, ku ka kjo qytet nga zja futbolist. Gjithmonë do jem i gatshëm si do që të jetë, një do jep do mënu me lënë më të mirë. Kur luan me qytetin tënd në është ashtë diqa që duesh me lënë më shumë. Je i detyruar sepse e nin më shumë fanelen, e nin më shumë, si më thonë, duhet me lënë për qytetin tënd dhe jam mënu me bërë shumë më mirë. Shpresoj se të bëjmë prapë edhe më shumë. Duke folur për vllaznin e re, Hakaj ka besim tek presidenca se do të arritë të ndërtojë një skuadër pretendente për titull, ndërkohë që beson edhe për një pjesëmarrje dinjitoze në Kupat e Europës.